Gazetaria shtiret si shtatzan në aeroport për të mos paguar para shtesë. Një gazetare i udhës të shtirej si shtatzan thjesht për të kursyer 60 dollar që duhet i paguante shtesë. Barku mfalcë e saj me rroba, laptop dhe karikuesin e tij, sepse çanta nuk nxinte më. Të shtiresha si shtatzan ishte rruga më e besueshme, mendoj. Por le të bëhemi serioz, mendoj se kjo është ideja më përtaçe që kam patur. Nga trupi një gruaje lind një njeri dhe të shfrytëzojmë këtë aftësi unike që kemi për të kursyer 60 dollar, s'është edhe shumë krijuese, ka shkruar ajo në Facebook.